Shurupi i bërë në shtëpi që shëron kollën për 24 orë. Jemi në stinën e dimrit dhe përpiqemi me çdo kusht që të mbrojemi nga të ftohtit, duke u veshur sa më trash dhe nga kolla duke bler shurup për kollën, por në fakt nuk është kjo zgjidhja ideale që të shpëtojmë nga virozat e paevitueshme të stinës. Ajo që duhet të bëjmë është t'i kushtojmë vëmendje shëndetit dhe ta trajtojmë këtë viroz në kohë duke eliminuar riskun e shfaqjes së ndonjë sëmundje më të rrezikshme. Një mënyrë e thjeshtë përmban këto përbërës: 2 gota me ujë, 1 limon, 1 qep dhe 1 lugë me mjalt. Fillimisht, vëreni ujë në zjarr që të vlojë. Më pas, priteni qepën në copa rreth 15 mm të trasha dhe gatuajeni për 15 minuta së bashku me ujin, pra përzieni me ujin. Largojeni më pas nga zjarri dhe lërini të qëndrojnë më njanë për rreth 15 minuta. Më pas, shtojmë në të 2 lugë me mjalt dhe i përziejmë mirë derisa ai të shkrihet i tëri. Më pas, mund të hedhim edhe lëngun e limonit të shtrydhur. Mund ta konsumojmë 3 herë në ditë këtë përzierje në rastet kur kemi kollë dhe jemi të ftohur dhe do të habitemi nga rezultati që do të përfitojmë.